ju jeni një orë herët. Keni luajtur basketbol bashkë? Ne jemi një orë shumë herët. Kemi luajtur bashkë basketbol që nga viti 72, se ishte 2 vjetë me matë se mua dhe e kam gjetë me ekipin e Trive, ku ishte një lojtar kryesor i Trive të Partizanit. Pastaj kaloi në ekipin e parë edhe ka luajtur mirë. Mbrojtë ka qenë mbrojtës shumë i mirë. Sa vjeç ishit atë kohë? Unë 72 kam qenë 14 vjeç. 14 vjeç. Kur kam qenë me Partizanin me 30, 14 vjeç. Ndërkohë Arbeni? Arbeni do të ishte 16 vjeç. 16 vjeç. Sa atëherë ishte kështu bosha, kur boshe 18 vjeç u largoshe nga ekipi i Trive, kaloshe në ekipin e parë. Edhe lushe. Adoleshent që të dy. Po, të dy ishim të dy miq edhe po zakonisht gjithkohën bashkë kemi kalu, pastaj erdhi në ekipin e parë, unë e gjeta ku shkova, se ishte shkoj 2 vjet përpara me. Edhe ishim po thuj se miq se zakonisht një brezi është më i madh, tritë rinë gjithë bashkë, brezi më i madh rinë bashkë, pastaj vrau gjuri dhe u largui për yll kohë. Ndjes që të ndërpres, dua më njoftë nga regjia, është gati edhe lidhja dhe dua ta përshëndes edhe zotin Përparim Kabo, që e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Kabo, përshëndetje, mirë se vini në Shqipëria Live. Përshëndetje, faleminderit për ftesë. Faleminderit juve për kohën. Edhe diçka përpara se të kaloj edhe me të ftuar që kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Si ishte si natyrë? Se natyrisht ne kemi parë atë trajnerin, atë lojtarin serioz, shumë i angazhuar, shumë i rrept paktën me lojtarët. Po si ishte si natyrë? Sidomos i ri. Beni ishte djalë i pastër, i qiltër, shumë i pastër, shumë i qiltër, edhe ishte shumë i dashuruar mas basketbollit. Jashtë masë. Kështu që nga njerë kur je shumë i dashuruar me dy shume, është pak e vështirë që qetëso është pak e kështu po. Do të thotë e merrte shumë seriozisht. E merrte shumë seriozisht. Edhe lojën, edhe pjesën e trajnimit çdo gjë. Un pastaj kam pas kur ishte me kam lidhur 3 vjet tjera me Dinamo në fund karrierës time, e kam pas trajner. Edhe kemi fituar dhe një kup në 92-shin. Domethënë nga njerëzit më të apasionuar të basketbollit. E kuptoj. Takoheshit së fundmi se ju jeni rikthyer nga Italia pas shumë vitesh. Pastaj kemi kthyer dhe patëm bëm ja dy. Pra keni vazhduar miqësi pavarësisht shkëputjes tuaj, duhet të them. Bëm edhe ja dy aktivitetet ashtu, krijuam Partizanin nga fillimi, ku vum agimin president, ky vet prap. E domethënë ishte drejt, ishte një njerëz shumë i apasionuar për basketbollin. Shumë i dashur dhe kemi një njerëz që si ato që humbi njëri në familje.